nëse shpëton jetën e një njeriu, domethënë ke shpëtuar gati gjithë njerëzimin. Pra këtu është e koncentruar kjo, domethënë, nëse ti ke që mund të shpëtosh një njeri, ti mund të shpëtosh themi njerëzimin. Jam këtu tani për të bërë një dëshmi që ka lidhje me një fakt historik, në lidhje me familjen time nga unë rrjedh. Një familje në Tiranë, me banim në Tiranë, dhe që ka lidhje me shpëtimin e një familje hebre, mbrojtjen e shpëtimin, asi të thuash të një familje hebre që ka ndodhur në vitin 1943-44, një familje që vinte nga Bullgaria, si e ndjekur nga një lloj persekutimi që u bë hebrejve në atë kohë, gjatë luftës së dytë botërore, dhe që kaloi kufijt dhe arriti deri në Shqipëri dhe konkretisht erdhi në shtëpinë tonë. Kërkonin një ndihmë, një mbështetje, një streh që ku mund të vazhdonin këtë mbijetesën e tyre pasi kishin bërë një rrugë shumë gjatë. Babai pa këtë familjen në çfarë gjendje ishte dhe në komunikimin e parë kuptoi që këta vinin nga Bullgaria. Kurse kjo këtu është babai. Dhe më vonë ju drejtua shtëpisë vet babai. Në shtëpi kishte baban e vet, domethënë, kishte gjyshin tim. Gjyshi sigurisht tregoi një gatishmëri menjëhershme, i tha po si, pa problem, le të vinë. Po janë hebrenj, ka thënë ai. Nuk ka problem fare, janë hebrenj, çfarë do që të jenë, domethënë, një nevojtar duhet futur brenda në shtëpi. Megjithëse ishte i fesë, thash, muslimane dhe ishte një klerik, nuk paraqiti asnjë lloj kundërshtimi, domethënë, dhe bile e quajnë si kështu që bëj një të mirë, si themi. Dhe kaloi në shtëpinë tjetër, vet babai, domethënë gjyshi. Dhe kështu që liroi këtë shtëpi për këtë familje. Ndërkohë çakulloi një kërkesë nga okupatori që çdo person i huaj duhet vit që të regjistrohet dhe të marrë një lloj regjistrimi në vendin se ku banon. Nëse kapet një hebre i deklaruar si hebrej, domethënë, ky kishte pasojë, menjëherë izolohej, dërgohej si ishin këto nëpër vende ku mendonin që drejt një çfarosje, një zhdukje, pra që nuk dihej nëse brenda një kontrolli, themi, domethënë, ndodhte që gjehej një familje hebreje strehuar, domethënë, ti kishe pasojat njësoj ndoshta si familja hebreje, domethënë, ti mund të kishe pasojat nga më të ndryshmet, themi. Siç ishte familja jonë, mund të ishte edhe një familje tjetër, do të sillej me të njëjtën mënyrë. Nuk është se familja shqiptare, kjo familja jonë, domethënë ishte themi e veçantë, por që me solidaritetin edhe të fqinjve, themi, nuk pati rast që të ketë ndoshta asnjë rast që të ketë një kallëzim për këto familje tek pushtuesi flas. Fakti që këtu nuk është denoncuar asnjë hebre, në kuptimin nuk ka pësuar dëmtim, po janë mbrojtur që të gjithë me rezultatin 100%, është një merit si e popullit, njëkohësisht, po njëkohësisht nuk duhet lënë jashtë vlerësimet edhe autoritetet shqiptare që ishin në atë kohë në pushtet. Ka raste këtu, ka dokumenta që tregojnë që kryeministri nuk ka firmosur të themi listën e hebrejve që ndodheshin në Shqipëri, e ka refuzuar gjermanëve. Ta prodhonin dhe pasaporta, po këta organizma shtetëror prodhonin pasaporta me emra muslimanesh për shembull. Ka shumë hebrejnë që kanë ndryshuar emrin, po kanë marrë një emër musliman me një pasaportë të bërë nga këto autoritetet. Feja nuk ka qenë rast ndarës. Ndimo tjetër ne kanë të gjithë fetë. Edhe sjellja e gjyshit tim kur i thotë shiko, po s'ka rëndësi se nga çfarë është ai futet brenda dhe në rregull. Ky është gjyshi im dhe vllai i gjyshit. Gjyshi që ishte imam, ishte një hoxh. Pra, nëse kësaj mënyrë sjellje ne i vëmë një emër që themi Besa, okay, le të jetë kjo Besa. Besa do të thotë një radhë parë, domethënë, kur i jep fjalën një tjetrit, domethënë duhet ta mbash. Tjetër, kur ti pranon një person në shtëpi dhe ti e mbron me çdo lloj
me çdo lloj kondite, me çdo lloj rreziku, domethënë përsëri mund të quhet besa. Po që se bëj një analizë më thellë brenda që them, shiko, kjo lloj sjellje ka qenë e barabartë si për një musliman, si për një katolik, si për një ortodoks. Sipas meje, unë i mshoj më tepër kësaj, domethënë thelbit, mënyrës jetesës, mënyrës se si shikon një problem, se si sillesh kundrejt një problemi pozitivisht. Nëse ky ka një pozitivitet, themi, kjo mënyrë sjellje, në rastin e mbrojtjes ose në rastin e mbajtjes një fjale, kësaj mund t'i vësh edhe emrin besa si ta duash, domethënë. Në këtë rast janë prindët e mi dhe kjo është familja të cilën prindët e mi i strehuan në kohën e luftës së dytë botërore. Është një fenomen që duhet përhapur dhe duhet qenë edhe krenar për një lloj sjellje të atij lloji brezi. Unë jam krenar, thash që brezi i prindëve tanë, prindëve të mi, po edhe prindëve të tjerë që kanë dhënë një kontribut, domethënë konkret. Kur unë them që ndjeni krenar, sigurisht e vlerësojnë lloj sjellje dhe mundohem ta zbatoj në rast sa më mirë. Në lidhje me përgjigjen, në lidhje me pyetjen çfarë do t'u rekomandoje adoleshentëve sot, nuk mund të bëj rekomandimin, themi, se çfarë jam unë që mund të rekomandoj, kupton? Por të marrin sa më shumë informacion, sikur të shikojnë, themi, materialet që janë bërë me këtë temë në lidhje me shqiptarët dhe sjelljen e shqiptarëve në mbrojtjet e hebrejve, mjafton të shohin dhe të informohen, dhe këtu është informimi sjell indirekt edhe mënyrën se si duhet sillet. Po ta përmbledh vetëm me një frazë. Nëse shpëton jetën e një njeriu, domethënë ke shpëtuar gati gjithë njerëzimin. Kur njeriu merret si simbol, brenda njeriu është gjithë njerëzimi. Pra, nëse ti shpëton njeriu, domethënë ke shpëtuar njerëzimin. Këtu është edhe morale, këtu është edhe sfida në fundit. Mendoj që transmetimi nuk mund të jetë kështu thjesht unë po ta transmetoj. Vjen thjesht nëpërmjet shembujve dhe tregimit të shembujve, edukimi që ke marrë, domethënë vjen i përcjell si thash unë nëpërmjet shembullit. Unë i vë rëndësi, domethënë, shembullit se sa fjalës, se sa propagandës, kupton? Nëse një akt ilustrohet me shembull konkret, domethënë shembulli është mbreti i gjithë edukimit.